Ball me Kacifan ishte një i çmendur dhe jo një hero. Në lumin e kërcënimeve për derdhje gjaku të shqiptarve nga pjesa më e errët e shoqërisë greke, siç janë fashistët e agimit të artë, në Greqi ka dhe mjaft persona që mendojnë ftohtë dhe nuk i bashkohen kësaj çmendurie. Ish-ministri i Arsimit të Greqisë, aktualisht deputeti i Syrizas Nikos Filis, u shprehu në një intervistë duke theksuar se terroristi grek i neutralizuar nga RNA pasi qelloi me armë ndaj tyre nuk është hero, por një çmendur. Imagjinoni që një njerëz që merr Kalashnikovin dhe qellon në mes të fshatit, çfarë do të bënit me të? Si veprohet me njerëz të tillë në të gjithë botën? U tha se vdiq duke mbrojtur flamurin. Kjo është gënjeshtër. Aty kishte 10 flamuj dhe ceremonia e përkujtimit ditës së JOS greke u krye në bashkëpunim me autoritete shqiptare, është shprehur ai, i cili më parë kishte shtruar pyetjen që acaroi jo pak fashistët në Greqi. Po sikur një turk të vinte në Thrakaj, të hapte flamurin turk dhe të qëllonte me Kalashnikov, si do të vepronim ne? Ka thënë ai. Kaq ka mjaftuar që ai të sulmohet nga mediat pranë fashistëve të agimit të artë duke e shpallur atë tradhtar.